Mirëmbrëma të gjithëve miq të dashur, mirëseerdhët në pasdite në Top Channel. Të ftuarat e para të ditës së sotme kanë punuar bashk, ka rezultuar një bashkëpunim i suksesshëm përderisa miqësia e tyre ka vazhduar edhe përtej marrëdhënieve të punës. Njëra la gazetarin për të punuar në zyrën e shtypit, Ministrinë e Integrimit, kur mikesha tjetër ishte Ministri i Integrimit. Klajta Gjosha dhe Zirina Lambro janë në studion e pasdite në Top Channel. Jeni mikesha apo jo? Mirëmbrëma, shumë mirë që ndodheni këtu sot. Faleminderit që erdhët dhe që do ndani këtë marrëdhënien tuaj speciale me ne. Por përpara se të nisim bisedën bashkë, unë i ftoj të gjithë të ndjekim një insert për miqësinë tuaj dhe do të kthehemi pastaj në studio. Nuk ndodh shpesh që në një marrëdhënie pune të krijojë miqësi, sidomos kur vjen fjala tek raporti shef vartës. Por Klajda Gjoshën dhe Zirina Lambron puna e çoi drejt një miqësie të vërtetë. Të dyja u njohun kur Klajda sapo ishte emëruar ministre e Integrimit Evropian në vitin 2013. Edhe pse në një moshë të re, sfida ishte e madhe dhe njerëzit pranë vetes si duheshin plot energji, në veçanti këshilltarja për mediat. Zirina sapo kishte lënë gazetarinë e terrenit në të përditshme Panorama, ku kishte punuar si gazetare e tematikave sociale që nga viti 2005. Ka përcimin e një tjetër profil pune, gjithmoni lidhur me median, ishte një sfide dhe për të. Vendosën të punonin bashkë dhe kaluan 4 vite intensive, herë të vështirë, herë të bukur. Sot nuk kanë më një raport profesional, por miqësia e tyre mbetet njësoj e fortë. Si ka qenë prezantimi juaj i parë? Klajta, ka qenë ti ajo që ke zgjedhur Zirinën apo Zirina ka aplikuar për të qenë pjesë e zyrës së shtypit? Si ndodh zakonisht? Në fakt ishte një pozicion të cilën ne e kishim të lirë në kabinetin atëherë në Ministrinë e Integrimit Evropian. Dhe ka qenë një mikë ajo e cila na ka prezantuar, sepse këto në fakt nuk është se janë pozicione ku mund të konkurohet, zakonisht kabineti i takon ministrit për të përzgjedhur. Dhe ishte mundësia që dhe unë të kisha dikë që realisht mund të punon të për mua, po dhe të më përshtatej pak edhe në tip, në natyrën që unë kisha. Dhe kuptohet më prezantojnë me Zirinën, të cilën nuk e kisha njohur më parë, dhe aty u njoha edhe me punën që ajo kishte bërë edhe në gazetën Panorama prej shumë vitesh si gazetare. Po. Dhe asnjëherë lidhur në fakt me procesin e integrimit evropian. Megjithatë, kuptohet që fillimi si për këtë do, në fakt, është i vështirë, ndoshta mund të ketë qenë pak më i vështirë për Zirinën, të kuptosh e prorin dhe ti përgjigjesh gjitha kërkesave që mund të vinin atë kohë dhe puna ka qenë shumë intensive, por që u desh vetëm fare pak kohë, ku ne të dyja me të vërtet jo vetëm të kuptoni mirë njëra tjetrën, por shpeshherë plotësonim edhe ato boshllëqet që krijohen ndonjëherë gjatë punës. Dhe me të vërtet, Zirina ka qenë nga më të mira që unë kam pasur, jo vetëm në kabinetin e ministrisë, por në gjithë aparatin e ministrisë, le të themi, dhe sot mbetet nga ato njerëz të cilët unë realisht mbaj në kujtesën time, në memorien time, dhe vazhdon të jetë një mikë shumë e mirë. Zirina, u skuq tani. Po, më të nusë është. Zirina, cila ka qenë përshtypja e parë kur ke takuar Klajdën? Si të zhdukur? Pa ke ftoht ndoshta në fillim? Jo, absolutisht. Ka qenë personi që më ka transmituar një lloj qetësie me cilën nuk isha mësuar dhe unë e kam thënë dhe më herët. Për mua ka qenë kënaqësi dhe ka qenë një ritëm komplet tjetër, sepse të vish nga gazetaria ku jam mësuar me shefa që ndoshta edhe për shkak dinamikës punës nuk ke njohin shpesh fjalën faleminderit dhe të përballesh me një ministre që edhe kur bën detyrën thot gjithmonë faleminderit, po dhe kurse bën ose kur e bën jo ashtu siç duhet, nuk të bërtet asnjëherë. Për mua ka qenë
vërtet diçka shumë e bukur dhe diçka që më ka motivuar edhe më ka bërë edhe më të përgjeshme për ta bërë me dashuri. Kleda, si të zhdukur Xhirina në fillim? Si e trembur? Jo? Jo, nuk ishte e trembur. Xhirina bënte pjesë tek ato persona pak kokfor, të cilët donte patjetër që diçka që ajo donte të dukej tek unë, patjetër donte ta realizonte. Nëse kishte menduar që duhej bërë një event i caktuar, një aktivitet i caktuar, patjetër që i gjithë kabinetit do duhej të vijë më pas në lëvizje. Dhe kemi pasur ato përplasjet e para, siç edhe unë thash, sepse unë në tipin tim jam pak pas skene. Asnjëherë nuk kam dashur të jem e para, edhe duke më krahasuar me ministrat e tjerë në atë kohë, gjithmonë kam qenë një ministër që mund të punoja jashtëzakonisht shumë, po punoja brenda zyrës, brenda atij asaj godine ku ne ishim vendosur dhe pa dashur të isha shumë në dukje. Ndërkohë që Xhirina ka luftuar shumë për këtë, sepse thoshte që ajo punë bëhej dhe pse jo? Njerëzit duhet ta dinë se çfarë bën. Për këtë është Ministria e Integrimit dhe patjetër që për këtë është PR-i dhe në një farë mënyre dhe unë me kalimin e kohës patjetër që jo vetëm që e kuptova gjithë dëshirën e saj që ajo kishte për punë, po dhe dashamirësinë që kishte ndaj meje, në fakt që e gjithë figura ime të realizohej edhe në publik, përveç punës që bëhej që ishte e përditshme brenda ministrisë. Ka bërë mirë? Ka bërë shumë mirë, ka bër patjetër shumë mirë dhe unë sot ndjek po atë model, le të themi, edhe pse tashmë në opozitë, edhe pse pa kabinet, pa njerëz që mund t'i kesh rreth vetes që të ndihmojnë ty në punën tënde, por që kuptohet edhe në një vend vogël si Shqipëria, besoj që të kesh PR-in e duhur dhe ti tregosh publikut se çka je ti dhe punën që bën ti, besoj që është e domosdoshme. Edhe pse nuk e kabinet, ke miqësi dhe besoj se Xhirina këshillat e saj përsa i përket kësaj pjesës së PR-it i jep falas tani. Miqësisht. Tani mundohet të më ndjeki nëpërmjet Instagramit dhe Facebookut, të cilit ajo i ka hapur vetë, pa dëshirën time. Tashmë unë i ndjek personalisht, kuptohet, nuk e kam lënë më si detyrë, por që ajo më ndjek në rrjetet sociale. Dhe atë po diskutonim dhe para se të vinim në studio, që me të vërtet ky ka qenë një vit shumë intensiv. Dhe po të krahasosh dhe në 4 vitet e mia si ministre, të paktën daljet e mia në publik, nësa duket është periudha që ti të bën një personazh më shumë politik, se sa teknik siç kemi qenë. Më mirë kur je në opozitë. Duhet shkolla opozitës, duhet patjetër duhet. Rritesh. Xhirina aty vjen nga terreni, nga sociale, nga gazeta, ka qenë një hov i madh, të themi. Cili ishte ndryshimi që ti ndjeve, më mirë apo më keq? Natyrisht ishte më mirë. Jo, ishte ndryshe. Natyrisht më pak e lodhshme se sa gazeta, sepse kush e ka provuar terrenin, kush e ka provuar gazetën. Unë kam nisur punë 19 vjeç te gazeta Panorama dhe kam pas gjithë 9 vitet e mia të punës i kam pasur vetëm aty. Ishte i vështirë tre mujësh i parë që të ambientohesha me ritmin sepse truri im funksiononte që përveç se gjatë ditës në terren, puna nëna ka nisur gjithmonë mbas dite. Dhe unë kur mbyllja punën në orën 5-6, duke si kur nuk isha bërë akoma asgjë dhe duhet bëja pa tjetër diçka. Plus jo isha e çmësuar me daljet mbas dite, sepse neve hynim redaktësi në orën 4:30-5 dhe mund të qëllonte që dilim dhe në 12:30 të natës. Ishte një gjë komplet ndryshe, mbas një cikli të mbyllur të gazeta Panorama, por shumë e bukur dhe për mua në momentin e duhur. Pasi ke provuar këtë punë, sinqerisht, do t'i riktheshe terrenit, gazetës? Asnjëherë më. Se jo dhe televizionit? Asnjëherë gazetës më. Gazeta ka qenë shumë e bukur, kam qenë dhe unë shumë e vogël, shumë e re ndoshta, do më thënë, kur mendoj tani se sa shumë japin gazetarët e terrenit, veçanërisht për gazetën, sepse televizionin me thënë drejtën nuk e kam provuar, është konsum shumë i madh. Mund të dalësh nga shtëpia në mëngjes dhe të kthesh në 12:30 një natës, mund ta bësh vetëm kur je 19 deri në 30. Mbas të 30-ta e besoj që jeta jote ndryshon dhe thua ka ardhur momenti që të zgjedh një jetë pak më normale dhe gazetaria e terrenit nuk është se ta ofron këtë. Dhe të mendon që pagat, sidomos gazetarët, i kanë shumë të ulta? Gazetarët e terrenit janë më të nënpaguarit dhe kjo është ajo që ka bërë që media sot ketë një regres të jashtëzakonshëm.
për mua. Dhe për shumë dhe jo vetëm për ty. Koleg. Klajda, sa i rëndësishëm është pozicioni i këshilltarit për median, për një ministër? Unë do thoja që varet nga ministri. Se sa hapësirë dëshiron t'i lërë këshilltarit për media, dhe unë besoj që kam bërë pjesë ndër ato që kam lënë gjithë hapësirën e duhur. Edhe sepse e kam pasur të nevojshme. Një ministër o do të merret me strategjinë, me mënyrën se si do të koordinohet puna brenda ministrisë, do të kontrolloj, do të monitoroj punën, ose do të merret me gjithë pjesën e medias, të bëj detajimin e planit, ku do të jem sot, ku do të jem nesër, cilët janë aktivitetet, dhe kjo është e pamundur. Të gjitha bashkë nuk mund të bëhen, aq më tepër në pozicionin e një ministri. Ndaj edhe unë vendosa që ta ndaj këtë detyrë, pikërisht me këshilltarin për media, dhe kam qenë me fat, fakt që ka qenë Zirina, një njeri me shumë energji pozitive, e pandalshme në punën e saj, dhe si shtash më parë, deri sa të realizon të atë që kështë bërë ndërmënd, ishte e pa mundur të ndalej, dhe besoj që mua kjo më kanë ndihmuar. Me gjitha të në Shqipëri nuk ndodhë shpesh, le t'jemi të sinqert, shpesh herë ministrat pëlqejnë të mbajnë kontaktet drejt për drejta, edhe me gazetarët, edhe me mediat, ndoshta dhe medias shpesh herë edhe kjo gjë mund t'i shkoj për shtatë, por nuk është normale. Nuk është normale nëse dëshirojnë që puna realisht të realizohet ashtu siç duhet në nivelin dhe në standardin e duhur. Zirina, si është Klajda si shefe? Në fakt, është një pytje që më ka bërë një person të cilin e respektoj dhe e vlerësoj shumë për para disa muajsh. E vlerëson shumë dhe shefja ime, gjithashtu. Edhe ishte identike si pytje. Nuk do të zbulosh? Jo, nuk do të zbulosh. Nuk do të zbulosh. Edhe pytja ishte identike si është Klajda si shefe. Përgjigja ime ishte dhe dua ta jap një tjetër përgjigje. Mua më ka zbukuruar shumë jetën. Dhe më ka zbukuruar shumë jetën, nuk e them sepse jam personi që mund t'i bëj ato ledhat e dura shefave dhe i shefave, po pikërisht për ato që tha më herët që t'i lësh personin që ti ke zgjedhur të bëj PR-in, hapësirën për t'i bërë gjërat siç e mendon se është më e mira për ty, sepse punon për ty, është gjëja më e rëndësishme dhe është ajo ura e besimit të ndërsjellët që ngrihet dhe që bën që gjërat ecin. Kështu që në këtë kontekst, unë kam qenë shumë e përmbushur me punën time, sepse pa besimin e Klajdës dhe pa lirin dhe pa atë besoj vlerën më të madhe që ajo ka dhe e ka vërtet për të dëgjuar, edhe atyre kër e ka marrë një vendim vetë, po për të dëgjuar deri në fund, besoj që nuk do kështë qenë ky raport që ne kemi sot. Besoj ka pasur dhe momentet vështire gjatë punës, duaj, ditë pa orare. Ditë pa orare, udhëtime pa fund, destinacioni ynë i përhershëm ka qenë Brukseli, ku unë merja ankesa pa fund nga kabineti im që më shoqëronte në atë kohë, sepse ishte e pa mundur që të gjithë shoqëruesit, po dhe unë bashkë me ta të merrnim frymë, e jo më të uleshim për të qetësuar sadopak. Sepse problemi ynë ka qenë që Brukseli është një vend shumë burokratik. Dhe kur futesh brenda në ato institucionet, Komisioni Europian, Parlamenti Europian, janë institucionet tek të cilat ti futesh brenda në mëngjes dhe mund të dalësh edhe në darkë, vetëm nga mënyra se si ato kërkojnë raportimin, se si ata janë shumë fanatik tek ai plotësimi i detyrave që duhet kryen te një vend si Shqipëria, dhe momentet kanë qenë jashtëzakonisht shumë vështira. Imagjinoni, që një individ vetëm shoqëruar me 2-3 antarë të kabinetit të përgjigjet për çdo gjë që ka të bëjë me shtetin shqiptar. Pra ti nuk flet vetëm për integrimin, por do të flasësh për çdo gjë që tek e drejta e autorit, është miratuar, s'është miratuar, kush janë pikat kyçe e kështu me radhë, dhe kemi hasur momente shumë të vështira, atëherë kur unë përplasesha te kabineti im për të kërkuar informacion të mëtejshëm dhe të gjithë ishin të shokuar, sepse kishin kaluar rreth 5-6 orë në mos gaboj takim intensiv, pas një lloj pushimi dhe
Imagjinoni situatat ndryshme që mund të krijoheshin në atë detyrë. Askush nuk e njeh punën e ministrit të integrimit, që thënë vërtetën, por është një nga ato detyra cila ka një sfidë të jashtëzakonshme brenda saj. Është shumë e bukur sepse të rrit shumë, është një eksperiencë e jashtëzakonshme, të kuptosh të gjitha mënyrat se si funksionon shteti, se si duhet funksionojë qeveria. Por nga ana tjetër të kesh përballë edhe një palë që është jashtëzakonisht, një eksperiencë të jashtëzakonshme dhe e cila nuk fal. Asnjë gabim në asnjë moment. Ju ka marrë malli për Brukselin? Brukseli kohët e fundit na u kthye në një mëks, sepse ne kemi pasur fatin që shefen ta kemi një person në te të organizuar që udhëtimet kur të gjithë mendonin mëse në Bruksel po shkonin sërse po bënin një gjë, organizoheshin gjithmonë brenda 24 orësh dhe ti e gje veten që nisemi sot dhe nesër drejt kemi kthyer. Në mes dy ditësh domethënë ka qenë edhe për shkak të shumë udhëtimeve që duhet të realizonin, por edhe për shkak natyrës në fakt që ka Klajda që e organizuar deri në detaj dhe fokusi është punë dhe nuk mendohet fare ai momenti i pushimit kur je për punë. Dhe në fund personalisht Brukseli më është kthyer në një mak dhe kur na thonë që do shkojmë në Bruksel, thoja o zoti më, të lutem mos na çuni. Çfarë është era fundit që keni qenë në Bruksel? Para se të mbyll, nuk duhet kemi qenë për para se të nuk keni kthyer më, domethënë. Jo, jam nuk do të them për një 2-3 vjet. Jo, unë këtë vit kam mirëpritur të gjithë përfaqësuesit e Brukselit këtu në Tiranë, por nuk e kam vizituar. Gjithsesi raporti juaj ka qenë ai klasiku, ministre, këshilltare për mediat apo ka hyrë edhe kjo afeksioni që ju lindi mes njëra tjetrës? Kur bëhet fjalë për punë, ka qenë një raport klasik? Unë nuk besoj se ka qenë klasik. Nuk besoj. Dëgjoj, kur punon me një njeri, ti ndan 24 orë të ditës. Dhe duke bërë pjesë këtu e shtuna e djela, sepse ajo është një punë të cilën ti nuk e kontrollon dot. Pra nëse do duhet dalësh në punë të shtunë e djela, më patjetër që do ta bësh. Dhe kaluan kështu 4 vite, pas një lloj pushimi, besoj që nuk i reziston dot të mbash atë figurën e ministres klasike ku vetëm mund t'i japësh urdhra dhe të mos kesh asnjë lloj afeksioni me njerëzit që ti punon dhe të mos krijosh një lidhje sado pak edhe personale, në një moment të caktuar, patjetër që ne edhe mund të uleshim 5 minuta për të thënë që o Zirina si je. Dhe me thënë, do t'a bësh pa tjetër dhe për të qliruar dhe stafin nga gjithë emocionet, nga gjithë presionin që mund kishin për punën, besoj që kanë qëndë nevojshme dhe ato pak momente të bukra cilat ne kemi kaluar. Zirina, nga ministrat apo nga personajet publik që sheh, kushtë të duket mi thjesht për t'i bërë PR-in? Me këto të punoje, me dëshirë? Se jo, nëse të vinte një propozim dhe të t'a prenoje? Me thënë të drejtën, unë kur mbylla 4 vjeçarin tek Ministria e Integrimit, mendova me veten që nuk do të doja t'i kthehesha prap kësaj pune si këshilltare. Nuk e them sinqerisht, nuk e them me një ministër tjetër, dhe nuk e them sinqerisht për të thënë që me Klajdën puna kanë qenë shumë e thjesht, por e them që me Klajdën ka qenë e duhura dhe ashtu siç duhet të bëhej për 4 vjet. Sot, ndoshta mund të zgjidhja një ministër që mund të ishte pak më dinamik, sepse Klajda ka pas një thjeshtësi që herë me mënyrën se si do ta bëja unë PR-in binte ndesh, por ne gjithmonë kemi gjetur rrugën e përbashkët dhe për këtë ka qenë shumë e thjeshtë. Edhe po ta thuaj edhe pak më përpara kur ishim te Grimi, më ka qenë nga ministrët që edhe Grimit nuk i ka dhënë rëndësi në evente shumë të rëndësishme dhe unë kam pasur shumë problem këtë si detajiste që jam momente caktuara. Nuk mendoj që do zgjidhja dikë tjetër dhe nuk mendoj që do t'i rikthehesha prap punës këshilltare. Asnjëherë nuk them kur, por mendoj që është mbyllur bukur kështu siç u mbyll. Klajdat ka bërë magji atë. Do presë sa bëhet Klajda prapë lidhje. Me thënë të drejtën, unë kam pasur një lidhje të fortë shpirtërore me ministren time, të cilën vazhdoj ta kem. Jemi kuptu vazhdimisht me sy bashk, edhe unë nuk bëj dot një punë që se dua dhe unë kam një problem që s'punoj dot për një njerëz që nuk e dua, që ta shoh vetëm si e pra. E dinte momentin kur kishte arritur kulmi im, për shembull, ose kur në një aktivitet caktuar kishte diçka që nuk shkonte. Unë mbaj mend një moment, ka qenë 9 maj,
para 2 vitesh dhe ne festonim ditën e Evropës dhe ishin të ftuar të gjithë ambasadorët dhe unë në një moment shoh që ambasadorët ishin pa përkthim. Dhe stafi im kishte harruar komplet të merrte një përkthyes që ti përkthente atyre të paktën fjalimet kryesore që do mbaheshin aty dhe imagjinoni atë moment për mua, ishte sigur kishte marrë çdo gjë dhe vetëm me një shikim kuptohej u kuptuam që diçka nuk shkonte dhe madje Zerina nuk u donte të vinte as në zyrë pas përfundimit të aktivitetit nga frika sepse dinte që do të kishte ndonjë shpërthim të shpërthim momentit. Shpërthim Klajta Zerina? Shumë rrallë. Por më beso që kur shpërthen. Me mua nuk ka pasur shpërthime të mdhaja, por besoj që përtej butësis që ajo reflekton, është një femër shumë e fortë dhe po shpërtheu duhet matesh mirë, se ka shpërthime që të blokon. Në këta ambient ka që agresiv, nëse nuk je jo me goditje, jo me goditje fizike, kuptoni. Dukesh, nuk. Vetëm një moment, me mbaj mund, ka qënë status i vëndit kandidat, unë vetëm atërë dhe ka qënë, nuk ka qënë shpërtim, po ka qënë më shumë shkarkim, u morë status i vëndit kandidat, ne po e prisë një më angthë vendimin, nërkohë duhet njësë një medias me shumë urgjens një komunikat, komunikata unisë, vendimi u morë pozitiv, shumë emocion, edhe me mëndë që ju në zyrë, edhe po dikush po e ledzonë të komunikatën, po e ledzonë të sepse në atë moment i kështë ardhë me disa gabime, dhe t'i gjoj një, Zerina, skandalose! Dhe du me thënë, a i momenti që duhet ishte më i bukri, unë pësoj një shop dhe atë dit e kemi larë me lotë. Me lotë statusin e vëndit kandidat, në basë ati vendimi, shkuam në kryeministri dhe unë kisha ministrën për ba dhe vetë isha... Po ishte besoj më shumë shkarkim se sa ishte një shpërthim. Dhe ajë, nuk është të kemi pas... I vogël që nga. Ja, i vogël. Në ato që kemi dëgjuar raportet e ministrave me këshiltarët, me thënë drejtën... Ka dhe të të mërshme? Po. Nuk kishë unë. Tani këto janë një rritë që qakullojnë në kabinete. Edhe ka. Se ministrave nuk i shkon asë njëherë të loj lajme. Edhe ka, kur ministrat i frustrojnë shumë stafet e veta. Me thënë drejtët. Ka përshkimi se më të vështirët janë ata që ndrojnë më shumë zëdhënsa ose këshiltarë. Pa tjetër, duhet jetë vështirë. Pas të problemi nge letë e ministrë. Një ministrë që ndrojnë 6-7 këshiltarë, kam përshkimi që nuk e ka problemi këshiltarë. Ose nuk ka gjithë për të durin. Me gjitha të, në këtë vështrimin tënë, dhe nga eksperienca jote, kush me ndonë se ka PR-in më të mirë nga personajë publik që janë sot? Kryeministri. Ka PR-in më të mirë? Pa diskutim. Edhe kryetari Bashkisë Tiranës është fuqishëm mirë me PR-in. Si vazhdon marrëdhënia juaj sot? Takojeni? Apo Klajda ka agendën shumë të ngjeshur? Ne takohemi. Kuptohet që takimet nuk janë më të përditshme, për shkak edhe të agendës jashtëzakonisht shumë intensive që unë kam pasur gjatë këtij viti, edhe pse në opozitë. Por me sa duket kam zgjedhur disa komisione që me të vërtet mbidhen shumë shpesh gjatë javës, por edhe ajo entja e parlamentit apo dhe jeta tashmë në parti është totalisht ndryshe dhe ka oraret e saj me një intensitet shumë të lartë. Me gjitha të, ne komunikojmë shpesh, jashtëzakonisht shpesh, edhe në përmjet telefonit, por edhe jemi takuar disa herë tashmë për një kafe të thjeshtë, për relax dhe jo më për diskutuar për punën. Dhe besoj që këtu është edhe ndryshimi nga 4 vjeçari parë me këtë që ka ndodhë tani. Dhe fakti që ne jemi këtu në këtë emision, besoj që të regon shumë. Sigurisht. Të regon një lidhje që shkon për teja sajt të punës, profesionales, është një lidhje tashmë edhe personale, është misore, që për mua do të vazhdoj gjatë. Si që thash në fillim, Zerina mbetet në memorien time dhe jo vetëm, kështu që është për diçka veçanë. Ndërkohë që Klajda është në opozit, Zerina, me çfarë merret tani? Unë jam drejtoreshe PR-it dhe marketingut. I kam shtuar PR, nga gazetaria kalova të PR-it, tani kam shtuar dhe pak marketing në një universitet privat, që quhet Universiteti Mesjetar i Shqipërisë, për një viti, direkt, basi lash detyrën të Ministria Integrimit. Dhe besoj e knaqur? Jam e knaqur, edhe aty është një dimension i ri, është i bukur, sepse e gjithkohës në kontakt me stafin akademik, studentët që japin energji të papar, po e shioj shumë, po e shioj jashmat e shumë dhe atë. Unë shpresoj që t'jeni sërish bashkë në të njëtim vend puna, pse jo sërish Klajda Ministre dhe Zerina Këshiltarë për Median, dhe ju uroj sukseset të dyave në... Falem dhe. Do të shkojmë në publicitet.